Presidenti Ilirmet ka thirrur këtë të njëjtën një takim virtual mbi një prej çështjeve më të artikuluara prej tij, emigrimin e shqiptarëve. Të pranishëm ishin ekspertë të ekonomisë e sociolog, të cilët paraqitën gjetje mbi këtë fenomen dhe shkaqet që shtyn shqiptarët të largohen. Kreu i shtetit në fjalën e tij nuk kurseu në asnjë moment sulmet ndaj qeverisë, duke rënditur shkaqet e largimit, Meta shtoi edhe një tjetër. Largohen vetëm ata të cilët nuk kanë punë apo kanë një punë me paga tepër modeste, por largohen dhe ata të cilët kanë një arsim mjaft cilësor apo kanë një nivel të kënaqshëm të ardhave dhe të mundësive materiale, për shkak edhe të një fenomeni të ri që është shtuar ai i një pasigurie apo një mungese besimi për një të ardhme të qëndrushme në vënd. Po ashtu presidenti u ndal edhe tek mos mbështetja ndaj bizneseve dhe mbyllja e tyre gjatë pandemisë, gjë kjo që mund të çojë në rritje të emigrimit. Mungesa e mbështetjes për këto biznese apo edhe për këta qytetar gjatë kësaj periudhe, padyshim që është një kërcënim serioz për të shtuar edhe më tej ritmet e emigrimit nga E në fund Ilirmeta, duke akuzuar për mos eficiencë të parave publike dhe shpërdorim të tyre, u shpreh se ka ardhur koha që të rikthehet llogaridhënia demokratike. Të kemi një vendosje nën kontroll të gjithë institucioneve publike të vendit, pra një funksionim të atij sistemi që sot nuk funksionon, të llogaridhënies demokratike.